Bashkë me të birin Zahon Rama viziton malet e Nivicës, i tregon djalit natyrën e Shqipërisë. Kryeministri Edi Rama ditën e diel zgjodhi për të kaluar fundjavën në mal. Siç shihet edhe nga pamjet, kryeministri së bashku me djalin e tij të vogël Zahon ka vizituar Nivicën, ku edhe ka promovuar turizmin malor. Krahas videos, kreu i shtetit thotë se në këtë zonë mes natyrës magjike një çift investitorë suedez ka ngritur një resort model.